24 dhjetori është dita 358 e kalendarit Gregorian, kështu që deri në fund të vitit kanë betur edhe 7 ditë. Ngjarje 1777. Detari anglez James Cook zbuloi ishullin Kiritimati në Oqeanin Paqësor Qendror. 1871. Premiera operës Aida Giuseppe Verdi. 1924. Shqipëria bëhet Republik. 1951. Themelohet Libia dhe kolonit italiane, Cyrenaika dhe Tripolitania. 1998. Beteja e Lapashticës, një ndër më të vështirat në Lap, ku u vran shumë dëshmorë. Lindje 1740. Lindi Anders Johan Lexell, astronom dhe shkencëtar finlandez. 1761. Lindi Selim i III, sultani i Perandorisë Osmane. 1812. Lindi Karl Eduard Zakarie, ekspert gjerman i luftës. 1818. Lindi James Prescott Joule, fizikant britanik. 1822. Lindi James Hermite, matematikan francez. 1838. Lindi John Morley, shkrimtar dhe politikan britanik. 1845. Lindi Fernand Cormon, artist francez. 1861. Lindi Rudolf Arbonelius, arkitekt suedez. 1868. Lindi Emanuel Lasker, shahist dhe matematikan gjerman. 1881. Lindi Juan Ramon Jiménez, shkrimtar spanjoll. 1884. Lindi Karl Hallart, aktor suedez. 1905. Lindi Howard Hughes, producent amerikan. 1907. Lindi Cab Calloway, muzikant amerikan. 1910. Lindi Fritz Ledberg, shkrimtar amerikan. 1914. Lindi Herbert Reschenker, shkrimtar gjerman. 1925. Lindi Carl Erik Stark, aktor suedez. 1929. Lindi Mary Higgins Clark, shkrimtar amerikan. 1931. Lindi Maurizio Kagel, kompozitor Argentinas. 1931. Lindi Jill Bennett, aktor amerikan. 1933. Lindi Eva Engstrom, aktore dhe shkrimtare suedeze. 1934. Lindi Stepan Mesic, politikan dhe kryetar kroat. 1945. Lindi Nicolas Meyer, shkrimtar, regjisor dhe producent amerikan. 1983. Lindi Irina Krush, shahiste amerikane. Vdekje 1486. Vdiq Erikos Olaj, historian suedez. 1524. Vdiq Vasco de Gama, detar dhe holumtues portugez. 1850. Vdiq Frederic Bastat, shkrimtar francez. 1863. Vdiq William Makepeace Thackeray, letrar anglez. 1927. Vdiq Vladimir Bekerev, neurolog rus. 1935. Vdiq Alan Berg, kompozitor austriak. 1938. Vdiq Bruno Taut, arkitekt gjerman. 1942. Vdiq Bertil Shedin, aktor suedez.